Yuriduna an yutfi'u nur Allah wallahu mutimmu nurihi walau kariya al-kafirun walau kariya al-mushrikun. Dëshirojnë ta shuajnë dritën e Zotit, po a shuhet drita e Zotit? Besoni një Zot vetëm dhe mohoni idhujtarit. La ikrahe fi din. Baza tjetër e çdo perëndorie islame, e shtetit islam ka qenë, nuk ka dhunë në fe. Njeriu është i lirë të zgjedhë. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirës dhe mëshirëplotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofsh Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me gjithë besimtarët musliman që ndjekin dhe pasojnë rrugën e bukur dhe të ndritur islame. Vëllezër besimtar, do të përqendrohemi sot në një temë që kërkon fakt shumë minuta, por hutbja është e shkurtër dhe mundohemi që shkurtimisht çojmë një mesazh përse islami ka qenë i dobishëm në trojet shqiptare. Përse islami, ose më sakt, përse shqiptarët, paraardhësit tanë, para shumë shekujsh, pranuan islamin si fe, këtë fe të mrekullueshme, këtë fe hyjnore, këtë fe që të lidh me Zotin xhelle xhelaluhu. Këtë fe që të shpët nga idhujtarit, të shpët nga besimet e kota. Përse shqiptarët, pra, bi gjitha vlezër, ishe në interesin e shqiptarëve të atyre kohëve, sepse shqiptarët ishin vetmit popull, autokton në këtë troje, duke përfshirë Qamërin, në Malzi, në Ulqin, Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, pra shqiptarë kudo, ishin të vetmit autokton, si popull i vjetër, edhe që synoheshin fuqishëm nga komshit tanë të asaj kohe që ishin slavët, për të na asimiluar, për të na zhdukur si komb edhe si identitet shqiptar. Por në fakt, në aspektin tjetër, ose në krahun tjetër, prezenca e perandorisë islame, muslimane, osmane, në trojet tona ishte një tjetër shtys që shqiptarët musliman pra të bëheshin musliman. Jo vetëm perandoria osmane, po të gjithë perandoritë islame mbi krye Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ka pas parimin besoni një Zot vetëm dhe mohoni idhujtarit. La ikrahe fi din. Baza tjetër e çdo perandorie islame, e shtetit islam ka qenë, nuk ka dhunë në fe. Njeriu është i lirë të zgjedhë. Ja të qëndroj në fenë më pashme, ose të pranohet dhe të bëhet musliman me dëshirën e ti, sepse Zoti Xhelle Xhelaluhu në Kur'an thot la ikrahe fid din, nuk ka dhunë, nuk ka imponim në fe. Andaj përhapja islamit në trojet shqiptare ka qenë një mirësi e madhe për të mos u asimiluar, për të mbrojtur traditat, gjuhën, kulturën tonë. Kjo është një fakt historik me baza, me thënje historianësh që e vërtetojnë, sikur se thot një nga rilindësit ton Fajkonica, po të mos ishte islami, populli shqiptar do të kishte qenë populli më i madh në numër, por jo shqiptar. Pra mund të ekzistonim si si popull, por do të kishim humbur identitetin ton, kulturën tonë, fal islamit, edhe fal atyre shqiptarëve të asaj kohe që përkrahën islamin dhe ishin në vendin e kohën e durë dhe në anën e durë. Kështu ishin shqiptarët, kontribuan fuqishëm në, pra si patriot, si intelektual, si hoxhallar, si shtet formuas, pra burra shteti, kanë qenë gjithmonë në kauzën e duhur, në kauzën e shqiptarëve dhe shqiptarisë. Këta ishin pikërisht shumica muslimane që sot në për mediat ndryshme mundohen ta anashkalojnë këtë të vërtet historike, mundohen ta ignorojnë, mundohen dhe bëjnë emisionit sikur se ekziston islami në Shqipëri.
Islami në Shqipëri ka ekzistu, ka frym, ka objekte fetare të vjetra, shekullore, dhe ka kulturë të thellë në rënjët tona të vjetra shqiptare. Është një fakt që nuk e hedh poshtë, sa do ta injorosh, sa do ta mohosh, ta nashkalosh, është një fakt. Edhe shumica e shqiptarëve janë musliman. Edhe fal muslimanve, ne kemi ruajtur edhe harmoninë fetare. Se pasha Zotin, po të kishe më shumë të krishterë në këtë vend, apo këta dyun, besimi tjetër, nuk do të ekzistonte fjala dhe termi harmoni. Sepse kemi parë se çfarë kanë bërë slavët ndër shekujt në tokën tona. E kemi parë dhe e shikojmë sot kësaj dite se çfarë bën shteti ynë fshinj në asimilimin e shqiptarëve. Duke i ndruar fen, komsin dhe gjuhën. Pra fëmijët e tyre do të rriten me një kulturë, besim tjetër dhe do ta mohojnë, do ta harrojnë pra shtetin e tyre am që është Shqipëria. Sot ekziston kjo. I kemi komshi. 500 shqiptarë i kanë në Greqi. Kur flasin, kthehen në Shqipëri, flasin gjuhën e tyre. Po jemi kundra gjuhës greke, por dua të them procesi i asimilimit tek shqiptarët ka qenë dhe ekziston dhe do të jetë. Ndërsa fal Islamit dhe muslimanëve, kjo gjë ja kanë ngandalsuar fuqishëm këtë proces të kthimit shqiptarëve në fen tjetër. E falenderojmë Allahun Dhul Xhelal që jemi për atyre njerëzve që janë musliman, edhe që mbrojmë interesat tona kombëtare e kulturën tonë islame. Yuridune e yutfiu nur Allah, wallahu mutimmu nurihi, walau kariha al-kafirun, walau kariha al-mushrikun. Dëshirojnë ta shuajnë dritën e Zotit, po a shuhet drita e Zotit? Përkundrazi, Zoti Xhelle Xhelaluhu e shton më shumë dritën e tij hyjnore. Andaj elhamdulillah, falenderojmë Allahun Dhul Xhelal që jemi në fen e dur, në fen hyjnore, në fen e natyrshmërisë pasër njerëzore, që e Zoti e ka kriju këtë fe, e ka zbrit në këtë tokë, dhe që njeriu në natyrën e tij të pastër e pranon. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu al-ghafurur rahim.